Tekniku Panucci ka publikuar listën me 24 futbolistë në prag të dy ndeshjeve kualifikuese të Europianit 2020. Në grumbullimin për sfidat me Turqinë në 22 mars dhe Andorës 3 ditë më vonë, trajneri italian ka rikthyer disa lojtarë, ndërsa ka lënë në mënyrë surprizë jashtë edhe disa futbolistë, të cilët po kalojnë një formë të mirë me ekipet e tyre respektive. Bëhet fjalë për katër lojtarët: Ndoj, Manaj, Lenjani dhe Kedi Bare. Janë rikthyer dy shtyllat e skuadrës, Amir Abrashi dhe Armando Sadiku, të cilët kaluan një dëmtim të gjatë. E reja e listës është Kristi Qose, me sfushori me tipare mbrojtëse i Slovakve të Ruzemborok, i cili mungonte që nga koha e Gjani De Biazit. Në grumbullim, një mundësi është dhënë edhe Nasser Aliit apo Ivan Balliu, rikthehet pas shumë kohës që ndërmbrojtësi Arlind Ajeti, ndërsa mungesat e mëdha janë Odise Roshi dhe Sokol Sikalleshi të dëmtuar dhe Mërgim Mavra i pezulluar. Tekniku Panucci pritet të dalë në një konferencë për shtyp ditën e diel në prag të këtyre dy ndeshjeve kualifikuese, ditë që përkon edhe me grumbullimin e skuadrës. Shqipëria bën pjesë në grupin H së bashku me Francën, Islandën, Turqinë, Moldavinë dhe Andorën. Dy skuadrat e para kualifikojnë direkt, ndërsa vendi i tretë siguron të drejtën e play-offit.